Përshëndetje, Miranda dhe për ty kujtesa. E në fakt, sot kemi orë në ulqinën e Kosovës, sepse për noam kem në Durrës, ashtu si që dhe Arlinda, për sot jemi orë në ulqinë. Për që ulqinë, sepse jemi pikërisht sot në Podujevë, e që në fakt ka një numër të madhë të qytetarëve. Arsyeja po dihet, kanë orë tashmë edhe mërgata, edhe është mbush sheshi për plot me njerëz. Unë sot, kujtes dhe Miranda, kom vendosë mi pyqë të tartë, së mos ata që janë në mërgjën, se cila ka qenë arsyeja që e largu dhe e kanë lënë Kosovën, ose ata që jetojnë këtu, cila kishë me qenë arsyeja se a ishin largu të njerë për Kosovës. Edhe na e shojmë së bashku, e përmenda që sot për mbizitronë edhe një atmosferë shumë e mirë, përshka këse këne, po më do këtë është të lujtë edhe një ndeshje futboli, disa lojra atjera dhe ka një numër të madhë të qytetarëve, por na po fokusohemi veç të shpesa e sheshit, për këshyrim se sa janë të hapë për lapjant me na u përgjigjë sonte. Nuk po guxoj me jetë shumë edhe mbrapa, se ka një numër të madhë dhe më i më rreziku më urzuan a i sen. Kështu që e po këshyrim. Për shëndetje, t'ja bëj një pytje. Edhe një herë t'lutna. Tha që janë të lujtë futbol disa qytetarë aty në Podujevë. Hajtë shko t'i shojmë pak edhe pëtë dikën për aty. Se jo, të shojmë një atmosferë që është në Podujevë. Po ma shumë ka të ri që janë të ekshyrë, pra ta dhe nuk deshta, po përprovojmë. Se vërsha që janë të moshave të reja, që janë të ndjekë në deshjanë. Përshëndetje, a t'ja bëj një pytje, jemi live? Okej. Përshëndetje, a t'ja bëj një pytje, jemi drejt për drejt? Njërës të veç janë të refuzu. Vale, a t'ja bëj një pytje, jemi drejt për drejt në misionin Z. Qëfar ndeshë jo t'u zhvillu, apo nga të rëgani? Po duket futbol. Okej, po kush me kanë, kush? Nuk e di se vetë sa i rëdha rase. Okej, falim deret. Po më duket futbol. Okej, për provojmë ka sheshi. Hajde shkojna ka sheshi, pra edhe shojmë se qësh është atmosfera atje edhe. Apo në ndohali dikush, po Podujeva duke me qenë gogja zëmër gjërbre janë të hapër. Lapja është të mirë i nesa, po? Shtu, mbrapa kamerës. Mbrapa kamerës, më thëjshën që menzis po presim kër të hëni live, po qëtash po më duket një në kana ikon. Se bile maherët kanë edhe të pritë të njerës, në thëshën kur keni me u kyqë, me u përgjigjë, e po këshyrë ma pijena që ata. Do këtë ka dhe mistafiri prej Podujevës. Po edhe tha shumë fjallë mira dje tha Rinis për Podujevën, tha ja ka nismu me përparu, ka nërë mërgata, kështu që hajde, insisto që është din ti mas mire, me ndoha dikë prej diasporës edhe të shojmë se që është pokallon brënd lap. E po nga intervjisen me shaqirtota i tërgove që e kipi ujnë në Podujevë, më falë. Që që ajë tërgove që është lapë. Prita me më gasmu Miranda apo jote. Rines, unë e deshta me të kursy sot, pak po shoqja jote vetë janë nisi me të ratë. Përshëndetja, a t'ja u bëj një pytja? Okej. Se, po duhet mi pytë qëtëtartë, a t'ja u bëj një pytje se më pas po kritikoheme. Rej, kritikusve të medjave, se më fakt, ndoshta edhe nuk është të dhaqë mirë direkt me hi me pytje, pra ndaj dhe pipës njerë se a dojnë me dojnë para kamera, a dojnë mu përgjigja jo. Po të ndaj. Qëshlin të unë, jëm unë ajo bak Suzja, po për mdoke që sot hiq fatë nuk paske. Qka është ka ndodhë me ty? Hajde ndendit dhe qështë... Qëve shpejt një pytja, jemi drejt për drejt. E, po shojmë që...